Përshëndetje nxënës së dashur. Unë jam mësuesja Hyra Ismaili. Sot, si një simsimore, do të kemi detyrat të ndryshme lidhur me shumëzimin dhe pjestimin. Faqe 127 në librin bazë. Fillojmë. Fillimisht, kemi marrë detyren e parë me dy shembujt që i keni edhe në librin e juaj. Kërkesa e detyres është që duke shumëzuar para arsin me numrin 6, plotësojmë. Atëherë fillojmë së bashku. E shohim numrin 7, në këtë rast është para ardhës. Dhe do të shumëzojmë me numrin 6. 7 herë 6, fitojmë numrin 22. Numrin e fituar 22, shumëzojmë me 6. Dhe fitojmë prodhimin 252. 252 herë 6, fitojmë numrin 1512. 1512 herë 6, fitojmë numrin 9072. 9072 herë 6, fitojmë numrin 54432. 54432 herë 6, kemi numrin 326592. 326592 fitojmë numrin 1.959.552. Në shembullin e dytë kemi veprimin e kundërt të shumëzimit, i cili është pjestimi. Para arsin do ta pjestojmë me numrin 3. Fillojmë së bashku. 135.594 pjestuar 3, fitojmë hersin 25.198. 25.198 pjestuar 3, fitojmë hersin 15.066. 15.066 pjestojmë 3, fitojmë numrin 5.022. 5.022 pjestuar 3, fitojmë numrin 1.674. 1.674 pjestuar 3, fitojmë hersin 558. 558 pjestuar 3, fitojmë numrin 186. Dhe në fund, 186 pjestuar 3, fitojmë hersin 62. Shpresoj se e keni plotësuar detyren e parë. Tani do të kalojmë tek detyra e dytë, ku kemi marrë njërin nga shembujt në të cilin e keni edhe në librin tuaj. Duke njësuar, plotësojmë. Shohim numrin e parë, apo hersin e këtë rast, më falni të pjestueshmi në këtë rast, 21.168 pjestuar 7. Atëherë do të fitojmë hersin 3.024. Në vazhdim, hersin do të ashenojmë si faktor të parë. 3.024 herë 12 fitojmë prodhimin 36.288. Tani prodhimin 36.288 do të shënojmë si i pjestueshmi. 36.288 pjestuar 9, fitojmë hersin 4.032. Hersin 4.032 do të shënojmë si faktor të parë. 4.032 herë 14, fitojmë prodhimin 56.428. Prodhimin 56.428 do të shënojmë si i pjestueshmi. 56.428 pjestuar 8, fitojmë hersin 7.056. Vazhdojmë tutje duke shënuar hersin
si faktori i parë. 7056 herë 3 fitojnë prodhimin 21.168. Nxënës të dashur, të kjo detyrë keni një shembull tjetër ku ju do ta plotësoni në librin tuaj. Përveç kësaj, detyrë shtëpie do të keni ta plotësoni faqen 127 në librin bazë. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim.